Koha për sportin dashur miq, ja ku jemi. Ora sakt 19 pa 10 minuta dhe na vjen vetëm nga Verde Watches. Ja ku jemi në një ton me Alesia Bami dhe me Ed Manushin. Më mbroma Manushin. Ezeza nuk del kur nga moda. Të gjithëve patjetër që po një Monday Soccer me shumë emocione, le të themi, edhe një kampionat që po flet totalisht për Tiranën. Për këto dhe jo vetëm, ne do të nisim një proces për të mos u humbur me çunat tan. Gzim Sinemati. Mbroma. Më mbroma. Redi Upi, Bërme. Lorenzo Mini, Iliaga, mirëser. Si kaloj qërava, dimër, ka dimër, ja. Pistë të ftota. Sot ka qënë, do të vetëm të ndalja një moment me Redi këngjarja të mërshme e Turqis. Ndër të tjera dhe për faktin që shumë sportista më burë. E ki voleybolli, një portier, sportist tjerë. Sepse është numri shumë, shumë i madhë. Shqiptari Chelsea të Acu që është dukur. Ti ke luajtur edhe një fëmirat. Po, për fat ka ishë numri shumë i madhë i... njerëzve të vdeku deri tani, do të thonë, ka një progresion i cili nuk është fare shpresëdhënës. Sepse në mëngjes kur u zgjuam, në fakt lajmi ishte i tmerrshëm, do të thonë. Kjo nuk është një solidarizim thjesht me një vend të largët, por mua është një vend shumë i afërt, do të thonë. Unë kam luajtur 3 vjet e gjysmë në pikërisht në atë zonë aty. Në Diyarbakir është një zonë po themi që mua më ka mirëpritur, është një zonë shumë ja njerëz shumë të dashur. Fatkesisht të varfër, po them një zonë e vështirë, e cila ka pasur probleme shumë të mëdha gjithmonë me shtetin turk, sepse aty është, do të kuptosh, Diyarbakir, po them është kryeqendra e Kurdistanit, kjo është një pjesë kurde përgjithësi. Po, është kufi me Sirin, ha? Po, dhe pjesa e investimeve. Çfarë ndërtimesh ka tyre do sina, po mbështyve dhe pyetish. Po, thosha, pjesa e investimeve shtetërore, po them e kujdesit të shtetit për atë pjesë, ka qenë modeste në raport me pjesë të tjera të Turqisë. Dhe duhet të kuptojmë që është një zonë shumë e shtrirë, shumë e madhe, për shembull. Diyarbakir, nga Gaziantepi, ky qyteti tjetër, po themi Afës e Mallatë, janë 5-6 orë me makinë, ëh. Pra është një zonë, por zonë shumë e shtrirë dhe nëse qendrat e qyteteve kanë një farë mirëqenie, ëh, siç mund të jenë qytetet e mëta, pastaj rrethinat janë shumë modeste në mënyrën e tesës, po edhe në banesat jetojnë, në cilësinë e ndërtimeve dhe për fat keq, po konstatojmë që nga momenti në moment po shtohen. Kështu që në këtë moment, do të thonë, unë e kam mendin e disë, kam dhe njerëz të cilët e njohin. E nuk e diskutoj, prandaj thashë që edhe kanë luajtur atje dhe po patjetër edhe si komuniteti sportiv për gjithë ata sportistë. Po klima si është dimri atje, le të themi, është vërzuese. Jashtë, dhe për lojtarët apo për ata që bëjnë shumë vap në ver, shon rreth 45 gradë temperatura dhe 48-50 nga njëra temperatura ekstreme. Kurse në këtë periudhë të dimrit shkon dhe minus 5 dhe minus 10, domethënë. Shpresoj të paktën që mos të jetë kaq, do të thonë, ftohtë për përballuar këtë fatkeqësi kaq të madhe dhe apokaliptike, do thoja. Po, sepse inshallah kufizojnë domethënë. Unë nuk kisha dëgjuar në jetën time 2-3 metra të këtyre magnitudeve në një ditë, domethënë. Nëse jemi bashkë me procesin dashur Top Channel në solidaritet me këtë fatkeqësi që ka ndodhur popullit vllat turk. Kthehemi në proces. Ka të ftuar tjerë special se në Monday Soccer thot Alesia Bami dhe sot Partizani dhe Tirana kanë bër hapa në drejtime të ndryshme. Kemi tifozin numër 1 të Partizanit, Tan Stoka. Ai kemi edhe ditë vështira. Ditë zie totale. Rrivet Milani, rrivet Partizani, por ai vallar dhe krenar. Normal. Kush është më krenar sipas publikut? Efi që del nga Big Brother apo Tani që vjen në proces? Publiku si mendon? Tani e than të lorë. E than kështu, po jo, pas e gjë. Po më shkëmënda të dikush i miku ime, tha, i tha që jam në proces. E të prasin se përrivet Milani, përrivet Partizani, pas në thashë kemi Big Brother në top, që shkëmi në regullë, më thënë. Kej gjë, ka një lajmë të mirë. Pa. O si përrejtë se partia politikat gjërët? Shumë shumë mirë. Që do më thënë? Tu vetë skandale që nga të gjitharë, këtë shumë shumë mirë. O ma jenë vetët janë vajo dhe një. O ma ne jemi të organizu. Manush. Ne nuk presim mujnë e fundi për të bërë fushat për njerëzit. Ne jemi për ditë me njerëzit. A, këtu më kape. Këtu më kape, këtu më kape. Ta, Kosta, shpejt Kosta, për ditë me njerëzit, thot. Është një barcalet që të regojmë ne, a ne nga Verju, gomari humbet në pyll, edhe po e hanë të ujku nga mrapa, edhe gomari thosht të bëje zot andër, se kishte frik edhe po imaginon të s'kërë bëje zot andër. Edhe këta po i ha ujku e kërë bëje zot andër. Qa vore, qa vore? Umor anglesë. Nuk kam varuar të shumic, direkt nga paradhomat e Big Brother, është një bashkëpuntore, një mikesh, nuk e di me kështë tifoze, po shumë rëndësishme këtë moment, sepse ndjek Instagramin e Kjarës dhe është Ljesa! Yeah.
të vjen. Ti di kur ke kaluar në proces, kemi pasur në këtu, kur ke qenë... Sa herë, po. Kur ke qenë e voçkët. E voçkët, po. Tani që... Erdha prapë. Po këtë bënd tifo ti se këtë pjesë e kam unë bërgjët? Në futbol. Në futbol, gjithmonë. Tek shqiptarët të përkuet, po Partizanin, vazhdoj. Po me Panathinaikos. Jo, Olympiakos. Olympiakos, sigur ta dija.